Zbog onog što? Ha? Eee? Ajde će sajak na ljut mu mu četa da se četa. Pse u seta sad, pse. Ha? A pem še delen se skurs, pem še delen. U nekom bolji video od škurs, ja ti imam pošendet mi uvi, po haj taš re, taš ke nam mešku me Hamzen, Hamzen u ke dilci, si taš ko me thon për një dy tre dit, ke nam mešku bazen mu lo, nëzit. Ha? I dim të thon të. Kur të kom thon? Në kem. Pa një me? Pa një me vira që nga me si vuhë e prish. Po dhe? Po që shtë të vjen edhe? Po dhe që tje vjen. Se kena offer 5 e kena... E kena një burim natural që delu i nëzit, edhe është hotel Bonja është atje, Onyx thirët zdi, së kam kujtohet që është thirët hoteli, edhe është bazeni mranda që të me shku me bo një vlog, që të 2-3 ditë kena me shku. Ne e sërpite një videon, sonë të do të me bo një vlog, na të nejtë të i përgatit petarde, për mi gjujt Hamza, sonë si gjuj, se une nuk e festoj vitin e riveq, une ku më kohë kamerman kytë t'i gjundë petardet. Edhe prit një shumë vloga, vloga po, prit një dhe lojna, i kena marrë dhe lojna 3, kena me lojnë. Edhe kjo është videoj e fundit për qëtë vetë, 2017, du me thonë për përfundojmë, e nesër, e kini në ditje, nesër në ditje, e kini videon... Shkoj një koment, nësë do një me lojtë, e kena marrë, e ko marrë une, qëtë lojnë. Që të ndojë? Fortnite. Ajo është sikur PUBG, po Hamza e ka morë, pëse si ki morë në PlayStation? Ja, ma mirë në Xbox. Po nuk kojë ma mirë në Xbox. Ani po ti i ki 2 shokë. A ti nëse në PlayStation me pa morë, i kështë pas 200 shokë, aty i ki Fortnite me lujë. 4 shokë kam kësine. Po 200 shokë, po veç 4 vete pa me lujët. A po? Po, si ku krejt. Ti mere edhe atje. Ku? Lënësani, mere edhe lënësani. Edhe shumë komenta, ato një me bo një video, unë e të lujtë. E bon ti një video që ti të lujtë, po që do në bon në sëllot. Bon video në sëllot të lujtë. Ja, ma mi të lujtë, se këtu ma shumë kështë. Po s'ka dërë, ti bon në sëllot aty, të lujtë, provo. Qështë ka përqy ty kjo vit 2017 për YouTube, qështë u bon për ty? Hajtë spikon pak, a ka përqy? Po pse, unë e kom publikisht. Gjallet në këtëtët. Po, publikisht du me thonë diqka se nuk më kanë ndigu për YouTube u duft me ljutu në shumë. Shumë? Jo shuj, du të me thonë. Se mu këndi ju, vend tina, kër ju kisha thirë me bo video, ishë tartë me një herë. Jo është të vërtet. Po kjo, veç mi alon Xboxin edhe iPad edhe melon aty. U kryaj, atë tabletin e vetë edhe u kryj. Kër i thom që me po video, haj që qëta shaj nesër, nesër i thom, jo, kështu s'kom kohë, po du t'me mësu, du t'po mik, e, a po du t'i dalavera, po në edhe unë dalavera me ta. Deli ashtë prej dhome, ndalu me dhoma, Xbox i ndalu, kur don, kur bon video, sër që bon video me mu, e ki qatë dit me luj. A din s'ka qëtash, s'tash të vezi Xboxin edhe ta prish të krejt. Kon me prish? Xboxin po ty dhimet ma shumë. Kod? Xboxin. Po. Po e di se ty dhimet me prish o petë. Jo, po unë qa shta dhezi edhe ta prishi. Kjo shë prish? Kjo atë shli. Shli, installaj o petë. Kjo Xboxu me koni jo, ti unë ku me marrë ato tri unë. Për një me? Po dhe. Për një? Po dhe. E dheza? S'mundet pa e dhez, do t'me lonë me lujtë. Kur i me viti ri prishit shumë, unë e son të e bëj një vlog. Edhe 15 minuta qëtu me Hamzen, se që tash pianisim kapak-kapak skenat me marë, mu përgadit, nështë ashtojmë që tash me bledhe petarë dhe t'u bo vlog, që bojmë një vlog, a mu ju nesër e këshyni që t'video vlogin, kështu që fajmë derit, urim e viti ri 2018, edhe shijem!